Për shëndetje të dashër në zënsë është mësimi simi kimis Për këtë javë Reakcionet e acideve Dhe alkaleve Ne i mësume Edhe në temën e kaluar Që kur një acid Vepron me një alkal Ose dhe në asiltas Pra kur një alkal vepron me një acid Në formohet krip dhe uj Edhe si e quajtëm Një reakcion të til E quajtëm reakcion as një nësimi. Pikërish të do vendosim theksin sot, se që është reakcioni as një nësimi dhe do të dim të shkruajmë me fjal dhe për nëzënësit e mirë dhe me formula kimike reakcionet të as një nësimi. Qovë se do të marim një shëmbull të një reakcioni të as një nësimi, pikërish të bashve të acidit klorhidrik me hidroksidin e natriumit. Atëherë, pikërisht kemi të paraqitur në figurë në formë skematike, pikërisht në pjesën e sipërme ku kemi një pipet e cila hapet me rubinet, kemi acidin klorhidrik, ndërsa në shishën konike kemi tretësirë e hidroksidit të natriumit. Do shtojmë pak nga pak acid dheri sa të rrihet as një ansimi. Qëfar tha me herën tjetër? Qfar përdorim për të daluar se kur realizohet asnjansimi, pra kur kemi mjë disasnjans, për këtë një përdorim dëftuesit, dhe pikrisht në qose përdorim dëftuesin universal, tretësira do të arri asnjansimin dhere të sa të bëhë të marrë njërë jeshile. Dhe pikrisht aty du të ndalet hedhja e mëte e acidit në alkalë pikërisht nga bashkëveprimi i këtyre dy tretësirave, të acid kloridrik me hidroksilin e natriumit, na formohet përsëri një, një tretësir. Atëherë si do të hetojmë nëse është formuar krip? Atëherë duhet që tretësirën ta hedhim në një enë qelqi dhe të kryejmë procesin e avullimit. Pikërisht ai që avullon dhe largohet është uji dhe në enë en, na mbeten kristalet e kripës. Pra ky është një eksperiment i cili na tregon se si formohet krip dhe ujë gjatë bashkëprimit të një acidi me një alkal. Tash i do të shohim se si do të shkruajm shkruajm reaksionet e asnjësimit. Dhe pikrisht po me reaksionin që sapo thamë, acid klorhidrik plus hidroksid natriumi formohet klorur natriumi plus ujë. Kjo është reaksioni në këtë rast me fjalë. Në qështë në të ahedhim me formula kimike, atëherë do të vendosim në zbatim një uri që kina marë për shkrymin e formulave të acideve dhe të bazave. Acidi kloridrik e ka formulen HCl plus hidroksidi i natriumit në AOH, formuhet kloruri i natriumit plus uj. Atëherë që ta keni më të thjesht dhe të përdor një logik në shkrymin e formule së kripës, <coughs> keni parasysh gjithmonë zansë që metali vepron dhe me mbetin acide dhe na formon kripën. Për para shënohet metali, në basti shënohet mbetja acide ose ju metali klor në këtë rast. Valencat, natrium i një, klor i një, këshu që formula shënohet në OCL. Plus, grupi OH hidroksid me hidrogenin e acidit formon ujin, pra plus H2O dhe formula hidroksid e ujit është H2O hidrogeni valenësën 1 oksigeni valenësën 2 atëherë në qëse ne do të akthejmë në barazim pra që të shkojmë derë në përfundim të këti reakcioni shovim që në kraun e maj hidrogeni kemi një atom të hëcëloja dhe një të grupi o H pra bëjnë 2 dhe parash gjecë është ana e maj Shohim sa kemi në anën e djath hidrogen kemi 2 hidrogeni baraz. Tjetër, kemi një atom natrium, një atom në kravën e djelët baraz, një atom oksigen, një atom oksigen, një atom klor, edhe në kravën e majt, një atom klor. Pra është i këthyre në barazim. Sigurisht që shkrymi me formula kimike dhe këthyre në barazim është për nëzënsit e nivelit të trejt dhe të katërt, si do mos ato të nivelit të katërt. Letëshojim shumuj të tjerë, të reakcionëve të asnjënsimi. Acid sulfurik plus hidroksit kaliumi formohet sulfat kaliumi plus uj. Atëherë të ashoj me formula. Acidi sulfurik e ka formulën h 2 so 4 plus hidroksit kaliumi, kaliumi për para grupi OH mrapa, valencët i ka një dhe një kë OH. Atëherë kush janë produktet? Kaliumi me grupin SO4 formon kripën, sulfat, kaliumi. Kaliumi valence një, so katërshi, valence në dy, pra se rrjell nga H2, so katërshi, pra me këmbime i takon që valence so 4 katërshi të jetë dy. Dhe, Kë 2 so 4 është sulfati i kalimi, plus grupi OH me hidrogenin formon ujin H2O. Shohim që në kraun e djatë kena 2 atome kalium, kraun e majtë kena 1. Atëherë për t'jekësuj në barazim, vendosin koeficientin 2 para kaliumit. Çfarë ndodhi? Kemi 2 hidrogjene në formulën e parë dhe 2 herë h këtu në formulën e kjove, 4 atome hidrogjeni në krahun e majt. Shohim në krahun e djathtë kemi 2, atëherë për të bërë 4 vendosin koeficientin 2 para H2O. Pra, vendosja e koeficientëve nxans duhet që pikërisht të se vendosa njërë A është të dë. Duhet të jetë një logjikë matematikore, cilën duhet të zbatoni vazhdimisht, për ndryshe mund dhe të harroni. E, pra është një logjikë matematikore, pra do të sa to me ka një element krahën e majtë, pra që është para e barazimit ose para shigjetës, a duhet të bëhen edhe në krahën e djathë dhe anasjeltas. Shohim një rast tjetër të një reakcioni asnjësimi. Acid nitrik plus hidroksid litiumi formohet nitrat litiumi plus uj. Shohim acidin nitrik pra duhet të adim e ka formullën HNO3 plus hidroksid litiumi lëji o H, valenca e ka një dhe një. Formohet litiumi <coughs> në mbetin acidin NO3 formohet kripën lëji NO3 dhe ujen. E këthejm në barazim dhe sigurisht thashe dhe herë këthejmë barazim është një dhe primë matematikor i logikëshëm. Qëfar duhet në bajnë mëndë që ta kena uh, parasysh në emërtimin e kriprave? Duhet e dim pra që kur kemi në bashve primë acid kloridrik, kripa që do të formohet do të jenë klorure. Nga acidi sulfurik formohen kripa që janë sulfate, nga acidi nitrik nitrate, nga acidi fosforik fosfate, nga acidi sulfuror sulfite, nga acidi fosforor fosfite. Gjithashtu ju kam shëndu në fund dhe detyrat e shpis. Për nivelin e dytë kemi ushtrimi një dytë të, të jeshilja, pjesë e jeshile pra, në faqen 85. Dhe për nivelin e tretë kemi ushtrimin 34 në faqen 85-86 për sëri i jeshil, dërsa për nëzënzi nivelit 4 do shkruaj tre reakcione asnjë ansimi me fjalë dhe me formula kimike. Pra duhet i vëmë në zbatim Četim bajm, mrnd.